Ai, këtë kishtë është debat shumë e vëndë, këmë thënë drejta, edhe shumë mirë që bëhet, por unë do të shifësha pak nga perspektive tjilë. Linë pytja, kur ne shofim këto gishtat e Berlinit, si i gjykojmë? I gjykojmë nga perspektive e shoqërie cila është lundron në një rreth lart morali dhe etike, apo një shoqërie e cila ka probleme madhore me veset, me ato që përmendi Ina, që përmendi të gjithë parafolësit paka shumë, pra që këtu etika politike edhe morali i përgjithshëm, për të jemi realist, është një nivel që le shumë për të dëshiruar. Pra ne, ky lloj sensitiviteti ndaj këtyre gishtave, në këtë lloj habitati që ne jetojmë, më duket i pajustifikuar. Natyrisht që ta kuptoj, pra një palë po përdor një qasje të caktuar, kështu që edhe pala tjetër duhet të zbresë në këtë nivel ose të shkojë te ky nivel, a priori është i lartë apo i ulët? Jo. Pra mund të bëjë edhe një zgjedhje tjetër. Si parantez, po, si parantez të thëgjë, në qofë se për shumë të dakshim marrë e një mendim mua për në edhe sport, dhe të ligjë, është mirë e të vitote e pasër. Pse? Për të diferencu nga palët tjetër. Pikërisht pra të që e që bëna i ju të ngreni qik më lirë. Që personalisht të e që mund të ishte vitu, por unë nuk e kuptoj këtë loj sensitivitetit të tepruar në kushtet që jemi ne si shoqëri, si politik, si zgjuh, ndaj këtyre gishtave Berlinit. Dhe kjo më shqetëson pak, domethënë sepse ka një mijë gjëra që janë shumë më thelpsore nga cilat ne mund të reagojmë. Qose referohem pak shkurtimisht edhe reagimit të xhamive, sepse me respekt plot të mëftiu të gjithë tjerë, unë jam vetë praktikant të fesë muslimane, ky reagim tregon për një lloj mungese e koherencë nga ana e institucioneve fetare, sepse nëse është për të reaguar dhe janë për të përfshirë në këtë punësor fetare, ato do të trinë gjithë ditën nga mjesi deri në darkë, duke dhënë deklarata me një mal më gjëra që ndodhin atje. Ne do të flasim fare gjumë. Do të flasim vetëm për pallësitë që ndodhin, sepse ka aq shumë artikuj fetar që shkelen për ditë në raport me atë që beson feja, se ne do të pushojmë gjithë ditën duke folur. Pra ne kjo e shoh në vjet përgjithshme. Qartë.